ta thënë. E para është një falënderim shumë i madh sepse unë u gjeta shumë e surprizuar nga kjo sasi njerëzish që gjeta në kort. Për arsyeën e thjeshtë se 10 vite përpara kur ishte protesta kundër armëve importit për lëndë kimike, unë e gjeta veten atje te shkallët. E gjeta veten tek shkallët e katedrales dhe erdhën vetëm 5 çuna që mu bashkuan. Kisha një pankart që thoshte Shqipëria importon flera dhe eksporton njerëz, që e kemi parë të gjithë që ashtu ndodh tashmë për shumë vitesh. Dhe që kësaj radhe 10 vite më vonë gjeta kaq shumë persona në Tiranë me mira dhe këtu me qindra, për mua është impresionuese. Shumë faleminderit e dua trofimin e keni gjithë për veten tuaj. Unë jam mësuar që flas në fakt shumë gjatë, monologje gjata vetë në internet, por kështu para turmave nuk jam mësuar. Dhe kisha ndërmend të kujtoja që pavarësisht të gjithë kemi ardhur këtu për kauza ndoshta të ndryshme, secili na dhem në një gjë të saktuar. Unë vetë kam në shtetësi europiane, kam diplomë nga një universitet ndryshme në botë dhe kam gjetur të jetoj në Shqipëri. Por ndërkohë kur vi në Korçë, një kohë të mirë, nuk gjej as 2-3 shoqe për të dalë për kafe. Kështu që unë e di shumë mirë dhimbjen e të qenit këtu vetë, edhe të përballur me problematika të ndryshme, si personat punonjës, si personat që nisin sipërmarrjet e tyre, që gjitha e kanë provuar gjithashtu vetë, edhe ndiem shumë e vetmuar, edhe pikërisht prandaj thash për mua vetëm numri njerëzve është i mrekullueshëm. Dhe këtë doja dje, po mendoja të njëjtën frazë, me atë nuk isha minator dhe nuk fola, nuk isha socialist dhe nuk fola, dhe kur erdhën për mua nuk ishte askush kush të fliste. Dhe thash pavarësisht të gjithë tu kemi kauza të ndryshme, të gjithë kam dëgjuar që diskutojnë ky është spiun, ky është shiks, ky është i futur, ai s'është i futur. E rëndësishme është që ne këtu jemi shumë persona dhe kjo tregon që frika po superohet. Dhe më kujtuam mbrëm që pavarësisht gjithë referencave të huaja që mund të bëjmë, në klasë fillore ne kemi studiuar, na është mësuar që në fillim fare një amanet që ka lënë Gjergj Kastrioti, se unë kam dhënë vetë edhe të shtëpia mos em Skënderbeu këtë vit, sa shqipe kishte emrin Gjergj. Dhe Gjergji i tha në shtatin e tij të vdekjes, kishte marrë atë shkopin që thyhej kur ishte vetë dhe i tha më jep të gjitha kur janë, dhe nuk mund t'i thynte kur ishin të gjithë bashkë. Edhe unë madje demonstrova çfarë për kamera këtë kam marrë ta shkopin, dhe besoj kuptoni gjithë që shumë e thjeshtë të na thyesh kur ne jemi vetë. Kur ati në administrat ti je frustruar, je inatosur, por ndërkohë ke frikë të flasësh, kur ke një biznes, por ndërkohë ke frikë ku di unë nga tatimet, kur je student. Por është e rëndësishme që do doja të kujtoja të njëjtin mesazh ose të japim atë njëjtin mesazh që tha dhe para meje në mënyra të ndryshme, që është shumë e rëndësishme të rrim bashkë, pavarësisht sa kemi kauza të njëjta apo jo. Ashtu sikurse